Sot mbushen 8 vjet nga vrasja e Harun Aliut, komandant kushtrimit dhe tre shokve të ti, Gjafer Shala, Qemal Fezullahu dhe Shaban Zenuni. Më 12 maj të vitit 2010, Maqedonia u zgjua me një lajm të hidhur që tronditi gjithë opinionin shqiptar. Policia njoftoi se në orët e mëngjesit në rrugën kryesore në hyrje të fshatit Radush, ka neutralizuar një grup të armatosur prej 4 personave, të cilët kanë udhëtuar me një furgon të bardh për plot me armatim. Më vonë u kumtua se të vrarët nga ana e policisë ishin Gjafer Shala, 31 vjeç nga Prishtina, Qemal Fezullahu, 47 vjeçar nga fshati Gërçes i Shkupit, Shaban Zenuni, 36 vjeçar nga fshati Merofi i dhe Harun Aliu, 39 vjeçar nga Shkupi. Harun Aliu, komandant kushtrimi, do të gjendet në thuajse të gjitha aktivitetet kombëtare në Kosovë e Maqedoni, që nga lëvizjet studentore, duke u rreshtuar gjithmonë në ballë të tyre. Kushtrimi nuk do të mungonte as në radhat e para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës që në vitet e 90-ta, në ndrejtimin e komandantit Adem Jashari. Përveç aktiviteteve ushtarake, logjistikës dhe furnizimit me armatim nga Shqipëria në Kosovë, Harun Aliu në të njëjtën kohë filloi edhe me organizimin e celulave të para të UÇK-s në Maqedoni. Nga viti 95 e më pas, ai filloi edhe me aktivitete konkrete në Maqedoni, që më pas u zbulua se kishte qenë pjesë e grupeve që në Korçofe, qytete të tjera të banuara me shqiptar, kishin kryer sulmet e para me bomba. Pas zbulimit të bashkëveprimtarëve të tij, Harun Aliu aratiset në Shqipëri, ku fillon rekrutimin e radhave të para të ushtrisë çlirimtare kombëtare për të filluar kryengritjen në Maqedoni. Si një nga themeluesit, kushtrimi do të mbrojë edhe në mesin e antarëve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, por pjesën më të madhe në konfliktin e vitit 2001 e kaloi në front, që nga betejat e para në Tanush, Kalanet e Tovës dhe zonat e luftës në Karadakun e Shkupit dhe Kumanovës. E vërteta për vrasjen e Harun Aliut dhe tre shokve të tij vazhdon të mbetet mister.